Pavarësisht nga dalësimit të përhapjes së COVID-19 në Kosovë, me 121 raste të reja gjatë orëve të fundit, numri i vdekjeve nga virusin mbetet i lartë. Dita e diel shënoi 11 të vdekur, duke e çuar numrin total të fataliteteve që nga fillimi i pandemisë në 401. Muaj korrik regjistroi shifra të larta rastesh të reja në Kosovë, me rreth 200 të tilla në ditë, ndërsa situata e ditëve të fundit tregon një përmirësim relativ të situatës. Megjithatë, situata mbetet shqetësuese dhe institucionet shëndetësore, por dhe udhëheqësit politik, vazhdojnë thirrjet për kujdes të shtuar dhe bindje ndaj masave mbrojtëse. Prishtina është vatra më aktive, pasuar nga Gjilani dhe Peja. Deri më tani, personat e infektuar me COVID-19 janë 3824 qytetarë. Nga ana tjetër, autoritetet shëndetësore në Kosovë kanë njoftuar se në 24 orët e fundit, 230 pacientë kanë dalë të mposhtin virusin, duke shkuar në 7191 raste të shënuara në total që nga fillimi i pandemisë. Në Maqedoninë e Veriut, situata e COVID ka shënuar 5 viktima gjatë 24 orëve të fundit. 87 persona kanë rezultuar pozitiv nga 1156 testet e kryera. Rastet aktive me pacientë infektuar kanë shkuar në 3021, ndërsa që nga fillimi i pandemisë janë shënuar 544 viktima.